Alexander Kasanov po qëndron në Kosovë, takoi presidentën e kryeministrin. Kuvendi nuk arriti të mbaj seancën e rregullt, opozita thërret seancë të jashtëzakonshme për të premten. Dhomat e specializuara e lejojnë ardhjen e ish zëdhënësit të UÇK-s Jakup Krasniqin në Kosovë, për cilet me forcat e rrepta sigurie. Partia Demokratike e Kosovës po shënon 25 vjetorin e themelimit. Mimbrëma të ndëruar shikues, jeni me lajme qëndrore në RTK. Zëvendës ndim sekretari Shëbas për Balkanin përëndimor Aleksandr Kasanov po qëndron për një vizit në Kosovë. A i fillimisht ka takuar presidentën Vjosa Osmani. Pas takimit nuk ka pasur prononcim për medje, por në njoftimin e presidencës thuhet se presidentja shtroi nevojën e dialogut strategjik me Shëban si një hap i rëndësishëm në fuqizimin e partneritetit. Kasanov ka përfunduar takimin edhe me kryeministrin Kurti, por as aty nuk ka pasur deklarim për media. I dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak është takuar me kryeministrin e Kosovës Besnik Bislimi. Lajça ka njoftuar se në takim kanë diskutuar për zbatimin e plot të marrëveshjes në rrugën drejt normalizimit, derisa shprehur se po bëhen përgatitje për takimin e ardhshëm në Bruksel mes kryenegociatorëve. Deputetët e opozitës e kanë lëshuar seancën e kuvendit pasi nuk u aprovua kërkesa e tyre për debatuar rreth bisedave në të cilën pretendohet se është përfshirë Mimoza Kusari Lila dhe Milan Radojçiç. 50 vota ishin kundër dhe 34 votuan pro që ky debat të futej në rend të ditës. Me që propozimi opozitës nuk kaloi, ata lëshuan sallën. Seanca u ndërprer pasi në sallë ishin vetëm 50 deputet të opozitës dhe grupi multietnik. Ndërkohë, kryetari i grupit parlamentar të PDK-s, Abelard Tahiri, ka njoftuar se ka dorëzuar kërkesën e 42 deputetëve për seancë të jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës për të premten në orën 12 për rastin e audio-ingjizimeve. Kuvendarët nuk kanë arritur të i diskutojnë pikat e papërfunduara të seancave të kaluara. Opozita kërkoi debat parlamentar pas publikimit të bisedave të shefes e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila me terroristin Milan Radojçiç, i cili ka pranuar se e ka udhëhequr sulmin e Banjskës. Sot kjo shtëpia jon, ky vend jon i punës, në cilën jemi, është kontaminuar dhe është kriminalizuar atë shumë. Sa që nuk ka çështje më të rëndësishme që duhet diskutohet se sa pikërisht kjo pikë. Koordinimi me një terrorist është fatkeqësi kombëtare. Në rastin më të lehtë, nëse jo koordinim për tradhti kombëtare. Dhe nuk duhet ti do artrokitet një fatkeqësi kombëtare. Ne duhet ta dim se ky koordinim a është një thikë mas shpine ndaj demokracisë në Kosovë. Po e thëmë se që nga nisja e kësoj legislature, neve na ushton këtu, deputet, se nuk ka koalicion me listën sërbska. Na ushton se nuk ka asnjë marrëveshje me ta. Kritikave të opozitës ju përgjigj shefja e deputetëve të shumicës parlamentare, Kusari Lila. 28 muaj me qeverin Kurti e me këtë pozit lista sërbe nuk është në kuvend. Kuvendi po funksionon, ndërsa ju në pamundësi për mi pas ata një ndimu, duheni me fabriku. Edhe qka boni? I thirni bashk punëtort, bashk pronart, Emila Radojçiçit e të tjerve për mi u fabriku materiale që ju duheni mi publiku e disi me i siela ta këtu. Derisa Kusari Lila po fliste, deputeti Haki Abazi ka rrethuar foltoren me shirita që përdoren zakonisht nga policia. Me që propozimi opozitës nuk mori votat e nevojshme, PDK, LDK e AK lëshuan sallën dhe në mungesë të kuorumit, kryeparlamentari Glauko Njufca e mbylli seancën.
Kryetarët e komunave që udhiqen nga vetëvendosje po e akuzojnë Asociacionin e Komunave të Kosovës për mungesë transparence. Gjatë një diskutimi, aty ndodhi edhe një mosmarrveshje mes kryetarëve të PDK-s dhe atyre të vetëvendosjes. Kuvendi Asociacionit të Komunave të Kosovës i para parë të mbajtë të ejtën ka dështuar. Kjo pasi mes tyre ndodhi një mosmarrveshje. Kryetarët e komunave që udhiqen nga vetëvendosje e akuzuan Asociacionin e Komunave të Kosovës për jo transparencë. Ne do të vazhdojmë ta kërkojmë drejtën tonë, do të vazhdojmë ta rrisim transparencën brenda asociacionit, sepse me të vërtetë ne e konsiderojmë të nevojshëm, po nëse veprimet e tilla të opozitës eskalojnë deri edhe në debate fyse, po edhe në kërcënime fizike, ne do të shurtojmë mundësinë edhe të tërheqjes, po asnjëherë të frikës. Na po dyshojmë që edhe këto raporti financiar dhe kjo formë financimit që shoshtu shka bëhet mirë, shumë jo transparente dhe rritë dyshimi që mrena për mrena këti asociacioni ka një keqë përdorim të jashtë zakon shumë këtë fondeve që derdhen në këtë asociacion, prandaj po bëhet diçka e tillë në mënyrë sistematike, pa media. Për këto çështje nuk u prononcua kryetari i asociacionit Agim Aliu, por konferencë për këtë thirri kryetari Drenasit Ramiz Ladrovsi. Pasi u votura në ditës me shumicën e votave të delegatëve të asociacionit, ata fillon me pengu punimet të asociacionit, edhe duke kërku që të vinë edhe media për që s'ka transparencë, edhe duke thonë që na kërmojmë takime me kryeministrin e Kosovës, na kryetarët e komunave, ju jeni vetë prezent si mediume, as demokracitë më dhe Kosova e manë fjalimin e vetë, edhe manë fjalimin ministrat e di, e manë fjalim ose jo kryesuesi asociacionit dhe nxjerr mediat jashtë. Kryetarët nga radhët e VV-s thanë se bordi asociacionit po ua mohon të drejtën që të kenë një antar të tyre në bord, si dhe po e pamundson antarësimin e tri komunave veriore në këtë asociacion. Kryeministri Albin Kurti ka takuar kryetarin e delegacionit të Bosnjës dhe Hercegovinës në ansamblen parlamentare të Këshillit Evropës dhe deputetin Saša Magazinović. Kurti e falenderoi për mbështetjen e vazhdueshme të tij ndaj antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Ai ka shtuar se antarësimi në Këshillin e Evropës mbetet prioritet i politikës së jashtme dhe asaj të brendshme. Partia Demokratike e Kosovës ka shënuar 25 vjetorin e themelimit të saj. Kryetari kësaj partie Membli Krasniqi tha se ky është një 25 vjetor i sakrificës së atyre që e formuan këtë parti. Krasniqi tha se ndjehet krenar për kontributin e tij në këtë parti, krenar për punën dhe ndikimin e PDK-s që synim pati zhvillimin e vendit. 25 vjetori i Partisë Lirisë, i Partisë Pavarësisë, i Partisë Suksesit të Kosovës, i Partisë Huaj, i Partisë Hashim Thaçit dhe Kadri Veseli. Kërëmi punëve që përbëjnë edhe një sakrifisë fundit për ëndrën në cilën besuan e cilën e krijuan ata vetë bashkëjuve Republikën e Kosovës. Jakub Krasniqi, i cili për 4 vjet po mbahet në Hag, ka rritur sot në Kosovë. Ai është përcjell nga automjetet të shumta të policisë në fshatin e Lindjes në Negros të Drenasit, ndërsa arsye e ardhjes në vend është vdekja e vëllait të tij. Krasniqi do të qëndrojë në Kosovë deri me 12 tetor. Me të mbërritur në aeroportin e Prishtinës, është arrestuar ushtruesi i detyrës së udhëhecit të autoritetit të rajonit të Pellgjeve Lumore Naser Hafizi. Ai ishte zyrtar i cili ndodhej për momentin jashtë vendit. Prokuroria ka njoftuar se Hafizi dyshohet se ka kryer veprat keshpërdorimi detyrës ose autoritetit zyrtar, shpërlarje e parave dhe mos raportim ose raportim i rremi pasuris i të ardhurave, i dhuratave, i dobis tjetër pasurore ose i detyrimeve financiare, thuhej në njoftimin e përbashkët të prokurorisë dhe policisë. Me përkrahjen e mbretërisë së bashkuar është formuar rjeti i përbashkët i inteligjencës kundër pastrimit të parave të Kosovës.
Projekti siguron që nëpërmjet koordinimit të qeverisë, sistemi gjyqësor dhe agjensive me institucionet financiare e biznese të luftohen veprimtarit e kundërligjshme financiare. Projekti po përkrahet nga ambasada e mbretërisë së bashkuar. Është lansuar rjeti përbashkët i inteligjencës kundër pastrimit të parave i Kosovës. Ministri Financave Hekuran Murati tha se nisma si kjo janë thelpsore për jetësimin e avancimin e më të tutjeshëm të përkushtimit të institucioneve në luftën kundër krimit organizuar. Rjeti përbashkët i inteligjencës kundër pastrimit të parave do të siguroj koordinimin e përpjekjeve të qeverisë, sistemit prokurorial, agjensive dhe institucioneve financiare, bizneseve dhe akterve tjerë social dhe ekonomik në luftimin e veprimtarive të kundërligjshme financiare. Duke qenë se mbretëria bashkuar është mbështetësja kryesore e krijimit të këtij rjeti, ambasadori i këtij shteti në Kosovë, Jonathan Hargreaves, u shpreh habitur me stilin e jetës së shtrenjtë në Kosovë, prandaj dëshiron të dijë më shumë pse po ndodh një gjë e tillë. Pastrimi i parave mundëson krimin të lulëzoj dhe mundëson kriminele të jetojnë në luks. Shkalla e pastrimit të parave në Britani është qindra miliarda. Çka është më rëndësishme që kemi konstatuar që me Jim Link është bërë një sukses në parandalimin e krimit. Jam habitur me stilin e jetesës së shtrenjtë në Kosovë. Veturat të shtrenjta dhe kam pyetur se si ka mundësi të ndodhë kjo. Nuk përputhet me të ardhurat dhe kjo është shenjë që duhet të hulumtohen këto raste. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sfesla tha se ky projekt do t'i forcojë aftësitë tona të përbashkëta për t'i adresuar kërcënimet që vijnë nga pastrimi parave dhe financimi i terrorizmit duke përmendur sulmin terrorist në Bajnsk. Ky rast por edhe sulmet e vazhdueshme nga këto grupacione ndaj institucioneve tona, si dhe depot e përditshme të armatimit që po zbulohen, kanë vënë në pah pjesën e financimit të vazhdueshëm të Serbisë për këtë veprimtari, gjë që kërkon angazhimin e të gjitha institucioneve në ndjekjen, hetimin dhe parandalimin e dukurive të ngjashme. Në lansimin e këtij rjeti u kërkua bashkëpunimi ndërmjet institucioneve që luftohet pastrimi parave. Ekonomia kreative si koncept relativisht i ri në tregjet globale gradualisht po transformohet. Ekonomia kreative në fokus ka krijimin e vendeve të punës dhe rritjen ekonomike përmes industrive të ndërlidhura, u tha sot në panelin e ministrave. Ekonomia kreative në perspektivë është një ndër ekonomitë me rritjen më të shpejtë dhe ndikimin më të madh në zhvillimin e gjithëmbarshëm të qendrave botërore të kulturës. Kjo ekonomi ka në fokus krijimin e vendeve të punës dhe rritjen ekonomike përmes industrive që janë të ndërlidhura. Kështu u tha rreth kësaj teme në një panel diskutues. Industria kreative në Kosovë është shumë dimensionale, falë rinisë sonë shumë të talentuar dhe shumë kreative që po kontribuan në zhvillim të qëndrueshëm ekonomik të vendit tonë. Studimi për ndikimin socioekonomik të manifestas, manifesta 14 Prishtina, e ka dëshmu këtë raportin e investimet në kulturë që është 1/4, pra për çdo 1 euro të paras publike që është dhënë për manifestën, ajo ka gjeneruar të paktën 4 euro shtesë si vlerë shtuar për ekonominë e vendit tonë. Mendoj se mënyra e re e qeverisjes është shumë interdisciplinare dhe do të ushqej shumë fusha, si që theksoj Ministri i Kulturës për mes aktiviteteve dhe ngjarjeve të mëdha. Është shumë e rëndësishme që ky sektor të jetë joshës dhe i disponueshëm sepse shumë të rinë punën e parë që fillojnë e nisin në këtë sektor. Pra, duhet të jetë një sektor shpresëdhënës dhe i ndërlidhur me Evropën. Në këtë aktivitet, u tha se qeveria po fillon hartimin e strategjisë së ekonomisë kreative me qëllim të parafrimit të orientimeve strategjike të vendit me politikat e bashkimit evropian. Rastet e vetlëndimeve të 19 nxënësve fillorisë në Gjakov gjatë 2 ditëve të fundit kanë nxitur institucionet arsimore në këtë komunë që t'i shtojnë aktivitetet e tyre në funksion të vetësimit të nxënësve lidhur me pasojat që mund të sjellin videolojrat në TikTok dhe parandalimin e tyre.
Drejtoria Komunale e Arsimit në Gjakov ka vazhduar mbajtjen e takimeve në të gjitha shkollat me prezencën edhe të prindërve për të hetuar së bashku me policinë rastet e vetlëndimit që ndodhen së fundi në disa shkolla në Gjakov. Bisedum rreth masave të tjera që i kemi planifikuar të ndërmarrim. Policinë e falenderoj pa mas tepër korrekt, tepër të gatshëm në çdo moment, çdo sekond që ne i thrasim në takimet me prind për të treguar pak më shumë për këtë sfidë të rrezikshme. Dhe unë po mendoj që nuk jemi mirë në përgjithësi kështu me thonë, po mirë është kur fillon me parandalu diçka më të rrezikshme. Të shqetësuar për situatën e krijuar janë edhe mësimdhënësit dhe psikologët në shkolla. Burimet këtij trendi ose kësaj sfide akoma nuk janë të qarta, mirë po personit të cilët e ka filluar ka ditë sakt ku mund të arrihet qëllimi i tij, për shkak siç e theksova është një moshë mjaft delikate. Po ashtu, ne sot, si psikolog shkollave, vrem që fëmijët kanë shumë bingarkes emocionale. Fëmijët po ndihen të stresuar nga gjithë kjo situatë. Ne po mundohemi t'ju shpjegojmë që veç mjafton të jenë të kujdesshëm. Ne përdorim në rrjeteve sociale dhe po i nxisim në momentin që dinë një informacion për një shok, shoqe, për fëmijët e tjerë të raportojnë që në mënyrë mirë fëmijët të ndihmohen sa më herë. Cilindrojnë moshën shumë të vogël është i panevojshëm. Sot ka tekste të mjaftueshme për marrjen e informatave të cilat ju nevojiten fëmijëve në këtë moshë. Duhet të ketë një bashkëpunim mes psikologëve dhe nxënësve. Secila shkollë duhet të ketë psikologun e vet, që shumica shkollave në Gjakove kanë. Të ketë një bashkëpunim tepër të ngushtë, psikolog, arsimtar, fëmijë, prindër. Është mirë që të mbahet edhe debate në secilën shkollë me ekspert të informimit, me ekspert të psikologjisë, me ekspert të mësimdhënies. Pse jo me sociolog, të cilët e kanalizojnë fëmijë. Ndryshe, sipas zyrtarëve të arsimit dhe atyre të policisë në Gjakov, gjatë 24 orëve të fundit nuk ka pasur raste të reja të vetlëndimeve në këtë komunë. Me rastin e ditës botërore të shëndetit mendor, Shoqata e Psikologëve të Kosovës dhe Shoqata e Psikologëve të Shqipërisë mbajtën edicionin e 6 Kongresit Ndërkombëtar Shëndeti Mendor, Sfidat dhe Ardhmja, i cili po mbahet për 2 ditë me radhë. Për shëndetin mendor duhet të flitet hapur, kështu u tha në Kongresin e Psikologëve të Kosovës dhe atyre të Shqipërisë. Kjo ditë na kujton se shëndeti mendor nuk është thjesht një aspekt i vogël i jetës sonë, por një komponent themelor që ndikon imirçënien tonë të përgjithshme. Kjo është një ftesë për gjithë neve që të veprojmë, të flasim hapur për sfidat që i takojmë rrugës dhe të punojmë për të eliminuar stigmën që vazhdon të mbështjellë problemet e shëndetit mendor. Sot shëndeti mendor duhet të jetë prioriteti ynë global dhe lokal. Neuropsikiatri Ferid Agani tha se shekulli 21 po e ballavaçon në veçanti qytetarin e Kosovës dhe të Shqipërisë. Familja, e cila për shumë profesionistë si unë, tani më që 4 dekada edhe prej profesorëve të mi që unë kam mësuar, ka qenë themeli i shoqërisë dhe baza e shoqërisë dhe është pasi qendra e zhvillimeve shoqërore. Gjithnjë më shumë është në margjina të zhvillimeve, si shoqërore, ashtu ekonomike, deri te politike. Pra, ky konfrontim i dy trendeve aktuale në botën moderne kërkon përgjegjen e shkencës së psikologjisë. Duhet të jemi të vendosur që të punojmë vetëm të bashkuar pa ndarje të kufive, o jemi Kosovë, o jemi Shqipëri, Maqedoni, Malsi, apo ne emigrantët që jetojmë jashtë, vetëm të bashkuar mund të kemi një shëndet mendor të mirë fill të kombiton. Në këto kongres morën pjesë edhe psikiatër e psikologë nga Italia e Gjermania, të cilët online shkëmbyen përvojat e tyre. Punimet e këti kongresi ndërkombëtar për shëndetin mendor vazhdojnë edhe nesër. E një person ka kërkuar trajtim mjekësor pasi të mërkurën u sulmua nga qend e ndacak në hapësirat e ÇKUK-s. Qytetarët kërkojnë zgjidhje pasi po ndihen të rrezikuar, derisa nga komuna thanë se nga nesër do të nisin kapjen sistematikve të qenve endacak. Një person u sulmua nga qend endacak të mërkurë në hapësirat e ÇKUK-s në afërsi të klinikës neurologjike. Nga pamjet që i siguroi RTK, në ato hapësira shihej grumbulli i qenve. Personi që u sulmua ka kërkuar ndihmë në klinikën emergjente. Dikon rreth orës 6 mbrëmje e kanë sjell një klendum pikafshimi të qenëve, është trajtuar tek ne, është dhënë
tretmani adekvat, edhe matutja është dërguar në klinikën infektive për trajtim matutjesh. Numri është i madh i qytetarëve që lidhen ka sulmuar mbi tyne. Do të thotë vitin e kaluar kanë qenë 86 raste, si vjet deri në këtë moment janë diku 128 raste. Qytetarët po kërkojnë nga institucionet që të gjendet një zgjidhje pasi po ndihen të rrezikuar. Qysh të rrezikuar? A di që me të hongën e që janë infektohet ashtë edhe dohet me bua operacion e kutivën e. E rrezikuar po ndihet edhe një infermiere që kalon në këto hapsira vazhdimisht për të ardhur në punë. Kur jam drejt mes natën që jam që dal mas ditës që kam punë, shumë probleme kam edhe friksona me dal vetë se një herë që më ka ndodhur një rast që më kanë ndjek, më kanë ardhur për mrapa, edhe prej punës kur vi, edhe kur dal prej banesës që vi deri këtu, edhe pse jam afër, shumë friksona prej qenve dhe ka shumë qen rrugës. Në një përgjigje përmes telefonit, drejtori i shërbimeve publike në Prishtinë, Bekim Brestovci, tha se janë pajtuar me kryetarin për Parim Rama, që nga e premtja të nisin kapjen sistematike të qenve endacak në hapësirat e QKUK-s. Sipas informacioneve që kemi marrë, sepse dje kam pas një takim të drejtë për drejtë me drejtorin gjeneral të QKUK-s, por edhe me stafin menaxhues atje, bëhet fjalë për dikon rreth 100 qenë të cilët bredhin tani për tani atyre hapësirave. Kështu që për largimin e plot të tyre neve do na duhet spaku një javë, ndoshta edhe 10 ditë. Çështjen e qenëve endacak ngriti edhe kryeministri Kurti në një takim me kryetar komunash me 8 tetor, ku e konsideroi si temë që është bërë e rëndë me kalimin e kohës, ku tha se duhet që ministrit e linjës dhe komunat të përsaktojnë lokacionet për ndërtimin e qendrave të trajtimit të përkohshëm dhe komunat duhet të vazhdojnë fushatën me kastrim, sterilizim dhe vaksinim. Presidenti Turk vizitoi sot Shqipërinë për të dhënë disa mesazhe që ishin jo vetëm për Tiranën zyrtare, por edhe për situatën në lindjen e mesme. Presidenti Erdogan premtoi se Turqia do të dyfishoj shkëmbime tregtare me Shqipërinë deri në 2 miliard dollar, ndërsa kryeministri Rama i kërkoi presidentit Turk mbështetje edhe për Kosovën. Presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan deklaroi nga Tirana qëndrimin e Turqisë për situatën e lindjen e mesme, qëndrim që duket se ndan në shumicë edhe me Shqipërinë, për nevojën e armpushimit dhe të një shteti palestinez të pavarur. Gjenocidi që po vazhdon prej një viti në Gaza është turpi i përbashkët i të gjithë njerëzimit. Për këtë arsye ne si komunitet ndërkombëtar duhet të bëjmë çmos për të siguruar një armpushim të përhershëm, për të ofruar ndihmë humanitare dhe për të bërë presionin e nevojshëm mbi Izraelin. Unë besoj se Shqipëria do të bëjë pjesën e saj në këtë drejtim. Në deklaratën e përbashkët për mediat, kryeministri shqiptar tregoi se kundahet Shqipëria nga Turqia në këtë rrafsh diplomatik. Ne jemi absolutisht dhe kemi votuar në mënyrë të përsëritur në Këshillin e Sigurimit për një armpushim që patjetër duhet të nënkuptojë dhe lirimin e mjeshtër të gjitha pengjeve, por për ne Hamasi dhe çdo burim tjetër i terrorit nuk ka vend në të ardhmen paqësore që duhet vendoset mbi dy shtete sovrane, Izraeli dhe Palestina. Deklarata për shtypje presidentit turk ishte e shkurtër, por e mbushur me mesazhe për Shqipërinë, që e cilëson vend mik dhe vlla. Ne diskutuam edhe çështjen e luftës së përbashkët kundër organizatave terroriste, veçanërisht kundër Fetos, me mikun tim të dashur Edi Rama. Shpresojmë që të vazhdojmë luftën tonë kundër organizatave terroriste në mënyrë efektive përmes vendimeve që ne i kemi marrë sot. Ndërsa për shqiptarët në rajon, një mik më të padiskutueshëm në të gjitha ditët sesa Turqia dhe presidenti Republika e Kosovës nuk e gjen dot asgjë kundër. Ndajmë shqetësimin që situata mes të dyja shteteve duhet përmirësohet, dialogu duhet të prevalojë. Zoti Erdogan u prit në selinë e qeverisë shqiptare me një përqafim miqësor nga kryeministri shqiptar. Ky fundit u kujdes të tregonte se Shqipëria po fuqizon industrinë ushtarake duke marrë dron nga Turqia, po avancon në fushën e arsimit me ndihmën e Turqisë dhe për ta bërë të dukshme mirënjohjen, Zoti Rama përdori gjuhën turke për t'i dhënë vlerë mirënjohjes së tij. E valla. Në emër të të dy shteteve u firmosën tre marrëveshje, të cilat mbajnë firmat e Zotit Rama dhe presidentit turk Erdogan. Presidenti turk e nisi vizitën në kryeqytetin shqiptar me pritjen ceremoniale nga presidenti Bajram Begaj, që u pasua me takimin dy palësh dhe të dy delegacioneve.
Pas takimeve me krerët e shtetit, presidenti Erdogan mori pjesë edhe në ceremoninë e inaugurimit të xhamisë Namazgjas, për të cilën tha se është simbol i miqësisë dhe i solidaritetit mes të dy vendeve. Xhamia është ndërtuar jo vetëm si një objekt kulti, ibadeti dhe adhurimi, por është multifunksional për të cilët do të shërbej besimtareve. Ka salla konferenca, është bibliotek, dhoma studimi, ashensor për ata me aftësi të kufizuar. Xhamia do të jetë simbol i miqësisë, vëllazërisë dhe i solidaritetit mes nesh. Në mesin tuaj dua të përgëzoj të gjithë ata që kanë kontribuar në këtë vepër që do të mahnisë të gjithë ata që e shikojnë. Vazhdojmë me lajmet të tjera. Poeti Lulzim Tapa është nderuar nga ambasada e Shqipërisë në Kosovë për kontributin e dhënë në fushën e letërsisë shqipe. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë tha se vepra e Tapës e ka pasuruar kulturën dhe artin ton kombëtar. Muajin e kaluar Tapa ishte emëruar antar jashtëm i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Komiteti Nobelit ka njoftuar se çmimi më prestigjioz në letërsi për këtë vit i takon shkrimtarës koreano-jugore Han Kang, e cila sipas komitetit në veprat e saj ballafaqohet me traumat historike dhe ekspozon brishtësinë e jetës njerëzore. The Nobel Prize in Literature for 2024 is awarded to South Korean author Han Kang. Shkrimtarja koreano-jugore Han Kang është shpallur fituese çmimit të Nobelit për letërsi për vitin 2024. Duke u bërë kështu, autoria e parë nga Korea e Jugut e cila ka marrë çmimin më prestigjioz në botën e letërsisë. Han, 53 vjeçare, u paraqit në skenën letrare si poete, por që nga viti 1995, kur botoi koleksionin e parë të tregimeve të shkurtra, ajo u përqendrua në prozë, duke botuar librat si Vegetarianja apo Europa, të cilët i dhan popularitet global dhe u përkthyen në dhjetra gjuhë të ndryshme. Megjithatë, ajo arriti të inkorporon poezinë në prozën të cilën e krijon, duke zhvilluar kështu një stil unik të shkrimit. Komiteti Nobelit tha se Han në mënyrë sistematike, ballafaqohet me traumat historike dhe brishtësinë e jetës njerëzore, dhe shtoi se përmes stilit të saj poetik, Han Kang është bërë inovatore e prozës bashkohore. Akademia Suedeze e Shkencave nesër do të shpallë edhe fituesin e çmimit të Nobelit për paqe. Përderi sot, ceremonia e dhënjes së çmimeve tradicionalisht do të mbahet me 10 dhjetor në Stockholm. Sjellim tani lajmet nga bota. Uragani Milton ka arritur në Floridë duke sjellë përmbytje dhe rrezik nga stuhit. Më shumë se 2 milion shtëpi dhe biznese janë pa energji elektrike, ndërsa raportohet edhe për të vdekur në brigjet e Atlantikut. Uragani Milton që goditi Florida ka ndërprer energji për më shumë se 3 milion njerëz në shtetë. Milton po fryn me erëra deri në 205 km në orë dhe po lëviz në verilindje. Ekspertët e motit thonë se pritet të ngadalësohet në mënyrë të konsiderueshme, por ndërkohë ka paralajmërime kërcënuese për jetën, për stuhi erë dhe përmbytje. Milton ishte një uragan i kategorisë 5, tani ai është reduktuar në kategori 1, por ende po përgërdi. Miliona shtëpi dhe biznese janë pa energji elektrike dhe ka pasur një numër vdekjesh të raportuara në brigjet e Atlantikut. Milton vjen dy javë pas uragani Helen vrau të paktën 225 njerëz në Florida, Georgia, Karolinë të Jugut, Tennessee, Virginia dhe Karolinë të Veriut. Përpjekjet për rimëkëmbje pastuhis kanë filluar në disa pjesë të qarkut Hillsborough herët në mëngjes të sejntës. Erëra me fuqi prej 160 km/h në orë u regjistruan pranë Tampa, ku u dha një emergjencë për mbytje dhe shërbimet e emergjencës u ndaluan. Teknikët kanë punuar për të adresuar ndërprerjet e energjisë në mënyrë që qendra e saj e komunikimit të funksionoj, tha zyra e shërifit të qarkut, në mënyrë që banorët të mund të kontaktojnë autoritetet nëse ka nevoj për ndihmë gjatë stuhis. Tri uragane të fuqishme kanë goditur Floridën këtë vit, Francine, Helen dhe tani Milton. Kjo ka ndodhur vetëm në 5 sezone të tjera uraganësh që nga viti 1871, më shumë se 150 vjet më parë. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion qendror. Ju faleminderit për vëmendje, natën e mirë.